Vizitorët e shumë vendas dhe të huaj që vinë në Gjirokastër nuk shijojnë vetëm atraksione që servir qyteti i gurt, por tërhiqen dhe nga jeta në fshat, larg zhurmës dhe atmosferës së zonave urbane. Një numër konsiderueshëm turistësh nga vendet europiane kanë qëndruar në struktura akomoduese që janë në zona rurale, dhe një ndërto është edhe fshati Asim Zeneli e njësisë administrative Antigone, Flamurshua Ipaj, i cili ka në disponim një bujti në këtë fshat, tregon se fluksi turistëve ka tejkaluar çdo pritshmëri. Jemi të befasuar nga ky bum turistik, jo vetëm në bujtinën time, po edhe në zonën tonë të Antigones. Në këtë bujtin kanë ardhur për të dytën herë brenda këtij viti një familje franceze e cila jeton në Greqi. Guillaume dhe Sara, të pyetur për televizionin ton, rrëfen këtë eksperiencë jetese në fshat duke pohuar se u pëlqen qetësia dhe ambienti i fshatit për fshirë dhe jetesën. Kam zgjedhur Greqin për të jetuar pasi jeta aty më pëlqen më shumë se sa në Francë. Të udhëtoj është një pasion për mua dhe kjo ndikon që të hap mendjen time, djalit tim dhe gruas. Ndryshimi i eksperiencave të bën të jesh mendje hapur. Kam zgjedhur të qëndroj në fshat pasi më pëlqen ambienti, më pëlqejnë malet, fushat dhe lumi që është përgjatë fshatit. Familjet këtu janë mikpritëse dhe shumë bujare. Zona ku ndodhemi është shumë e bukur. Çdo gjë është fantastike, duke nisur nga ambienti dhe njerëzit. Këtë eksperiencë kam darë dhe do ta ndaj me miqtë tan në Francë dhe në Greqi. 2023 ka shënuar një bum turistik në Shqipëri, jehone së cilës është përhapur në shumë media ndërkombëtare.